Çka po akordojnë, a çfarë të drejte po akordojnë? Gash, brenda dhe në diasporë ka folur Sobrani. Në diasporë ka rrejt. Dhe në diasporë është manipulu pikërisht pi partisë zonjës Bajrami. Me të dy palëve. Po. A do më thonë kur fiton tjetër kush që A tha vetë tha, fjallën e fundit e tha, të jemi pak ma korrekt, a po? Dhe fer. A se të dytë palët kanë vjedhë. Kanë vjedhë dyjat? Dyjat. Një palë ka vjedhë në ambasadë, një palë ka vjedhë me postë. A bo mi qështu fer, po dhe në fund? Po pse, pse duhet, pse duhet gjejmë balans këtu, kur mund të adresojmë fajin? A di pse? Se Ballkani jemi, balansin hajni bohet. Kush ka vjedhë ma shumë këta janë të folë. Këta s'janë të folë për suksese. Kush ka vjedhë? Këta të folë kush ka vjedhë ma shumë. Këta janë të thonë ata që 20 vjet kanë vjedhë ma shumë. Se 20 vjet normal. Ma gat, kanë vjedhë ma shumë. Këta janë 4 vjet, kanë vjedhë ma pak. Ti po thu, kjo është mendësia... Kjo mendësia e Ballkanit është diferencën me bo kush po vjedh ma shumë. U e pranoj, kush Kjo është mendësia tendenca për mi unë vesh. Se prej ditës parë prapë u konë, edhe këta janë si na, peshe, po mas janë si na, pse me na ndru neve, na i na hojnat e mdhaj. Matoshi, Matoshi, Po vjedhin propagandë e Vetëvendosjes apo propagandë e opozitës? Me të vërtetë, kur e ka një futboll blerim, blerim.